Besoni se ndoshta këtë do tjetë momenti për të dhënë fund kësaj këti debatit, diskutimi për qështën do e doceve, apo të gjëndet sërishë diçka për të penguar e të? Uh, kam përshtypjen se uh, do të arrinë prapë në një marveshin, ndonë se në qovë se Zotë Jali Bej edhe e citoj në, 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 në cilsine e deputetit Ali Bej, jo uh -huh. të kretarit grupit parlamentarit partijës demokratike dhe gjithë deputetët që e mbështesin të nuk do të gjenë forcën për të kërkuar aplikimin dhe zbatimin e i ligji të qartë dhe të pastër përsa përsa i përket hapis dosje, natyrisht që politika do të përpichet bëjt, bëjt, bëjt ato tramacet, ato, ato intrigat e veta, Bizantina që i ka bërë në të tojnë qinë vitet e fundit për të kaluar përserin e heshtje. Ata shkojnë me shpresën që Uh, aji brez që e mba në mund do të vdes, një dit do të zhduke, gjithë shka do të, të në harresë, por harrojnë zotrinë se vërteda nuk vdes. Nuk është thjesht problemi i hapjes dosjeve, është problemi që duhet largohen nga skena politike shqiptare të gjitha ta që i kanë shërbyrë me zell ati regjimi dhe kushto që i ka shërbyrë, ka shërbyrë me zell, si sekretar partije, apo antarës shëqatës, sa enverit, apo m pinjol të eksponentve të sigurimit shtetit, që nuk janë distancuar kur nga vepra babalarve të tyre. Dhe kjo është evidente, duket në realitetin politikë të përduar në këto 32 vitet e fundit. Nuk ka asë tekst shkollor, nuk ka asë gjithuet që Shqipria ka përjetuar një nga diktaturat më të frikshme të të gjithë lindjes, kërësuar, kërësuar edhe me vëndet e lindjes, se mi gjithë atën nuk ka absolutisht azgjë, brezëri nuk di, nuk di absolutisht azgjë, nuk është interesuar brezëri, dhe kjo i shërben kësaj klase politike.